Bo këtë se ngrejt do... Jola, li ke ngrejt atë të mesit. Atë të mesit e ngrejt. Dhe pas shumë mirë që ngrejtë. Dhe më mojë sa të duash, po ti të bonë edukatën tate. Lusë, më nuk e edukatën. Të bonë edukatën time, që përshëtëm do trapi, e them për vetën, po ty nuk kam ofenduar një ofes bastarde. Kurse ti ma të gishti në mesit, Jull, tani. Se i shpik situatë. Po e pash më si të mi ulerita mes tavolinës, ku te atë gishti, ku Në rregull. Ikse a fut kodo. Shpikja do me fut. A shes si shpik? A shes si shpik? Ishte në mes që e tregove duke ecur mbrapa? Po, ja, po doli. Ba do dalin. Sërzishte ke, po s'u vjen zor? Po, vjen. Ço vjen zor? Po pse i bën këto? A i ka thur për të largojën? Po. Ka thur për të largojën. Atë gishtin e mesit tregoja edukatën familjare njerëzve të tu, tregoja shoqërisë tënde. Mos i përmend njerëzit e mi. Tregoja njerëzve të tu. Mos i përmend njerëzit e mi, lajgojën po përmend njerëzit e mi. Ti lajgojën se nxjerr vetëm fekale nga goja dhe laje kur përmend njerëzit të tu. Shpreje, ikteshi, ikteshi. Ik rosa, ik ikros, ikros, ikros. Roza, ik roza se do shkojnë pastaj atje te vendi dhe do bëj një roz të madhe. Ik tash, hajde. Shko. Largo. Oh, Juli, Juli. Largo roza, mos fut njerëz në shtëpi. Të lutem, do mos i fut njerëz në shtëpi. Glos tani më ngjësh Juli. Po mos i fut njerëz në shtëpi. Po pse i fut njerëz në shtëpi? Ti bësh kreativ kur debaton. Po pse i fut më njerëz? Pse nuk thui gjë kreative nga menja jote? Do të të injoroj. Ti meriton të injoruar. Në rregull. Unë më toj të më injorosh. Më injoro më vëlla, s'kem se më apo më me kish mesi duke ecur. Do të të injoroj. S'kem se më apo, kam respekt për vete. Çun. Se përfshin jashtë shtëpisë më ti. O o o o o njëri poshtë. Atë gishtin e mesit tregoja rrobave të tu. Ti je njëri poshtë. Kto po të them. Njëri në shtëpisë mos i fut. Ecore, me fjalë me gjestë ofenduese, të dëvitur. Ik largo. Ik se mos fillojnë me jashtë tu. Se tash me sytë mi. Edhe tash atë gishtin e mesit futë ku të konvenjon ty. Në rregull. Mos të filloj unë. I pa edukat. Po kur më futëm ka pa gjofar po hajde. Ti më shpik një situatë. O o Juli, unë nuk do vi kot të fut e gishtin e mesit aty ku të venjon ty. Të lutem. Debatet me ty janë të ulta dhe ai turp më na pa njëri. Po lëre mori lëre lëre bom. Bolli më ka shumë vitë për gjë bom. Prap me mua. Dhe kur debaton me mua nuk thu një gjë tatën nga zemra jote, nga mençuria jote, thu vetëm copy paste çash edh në kët Big Brother. Nuk di çash të fyesh, të ofendosh, të argumentosh me shpirtin tatë dhe me trunin tatë. Thua fjalën fekale që ta tha shumë bra. Thua fjalën do bëj një rol mali që ta ka thonë ai vlatë. Sri me mua. I pa. Sa një se ku ka marrë djali që përë. Qiq. Ka pa pështu. Ke qatë ma që përë. Qarë me, e shpërë se përë. Po li qesh. Ma iqë më largo. Po qarë.